Përshëndetje. Vazhdojmë sot me një temë tjetër. Besoj që është shumë me rëndësi, si për nxënësat e shkollës mesme, po edhe aty, po ashtu edhe për studentët të cilët mendojnë të shkojnë në fakultetet teknike. Ka rëndësi shumë të madhe. Kjo është një simur që besoj për një 30 minuta ose 40 minuta mësohet njerë, po në qoftë se mësohet tash, ta letën jetën, domethënë, për një kohë gjatë. Këtë që farë kuptimin e këtij rrethit trigonometrik, i dedikuar me profesorit tonë, Allah e pas më shëru, Sadil Shodra, ka qenë një profesor shembull për shumë tjerë, edhe domethënë duke e parë rëndësinë e tij si një pedagog, dhe çka mund me bëj për nxënësat e tij, na ka inspiruar neve që me mujt me një mund atyre që kanë mundësi, që kanë nevojë, për me shpjegu se çka është kuptimi i rrethit trigonometrik. Kuptimi i rrethit trigonometrik. Rrethi trigonometrik është rreth. Vetë rreth, fjala është rreth, domethënë, po shihet që është rreth. Trigonometrik se domethënë gjatësia e C-s, domethënë e rrezës, është barazi me 1. Qysh e kemi mësuar te funksionet trigonometrike, sinus, kosinus, tangent, kotangent, tash këtu ky e materializon. Tash domethënë kur dosh me gjetë sinusin, kur dosh me gjetë kosinusin, e kur dosh me tangentin, nuk i nevojë ti më nuk përmend që më majt me, nuk i nevojë më majt me në tabelë ose me aksyna fashokit që ka bërë detyrat, po vetëm e vizaton rrethin trigonometrik, edhe ky vetëm që ka në këfull. Po pak me mundu me si, ky vetë t'i skerën që të shkajnë të nevojshme për ty. Çka është fjala? Për shembull, e bëjmë, e kemi farë kandin. Tash, ç'është thamë në videot e më hershme, çka është sinusin i kandit? Sinusin i kandit është brinja përballë. Që kjo brinja përballë, ne kena thonë herën e parë, është A, i këta në A, tash, sinusi është A, thyje për C. Tash, që gjatësien, pasi që C-ën e kena është 1, do më nën kuptohet që këtë që kjo gjatësi është sinusi që t'i kandit. Sinus, alfa, është që kjo gjatësi. Pra, në qoftë se do në ti e kini një kanë, për shembull që kjo kanë, jetë në qëtëra pikën. Po do me gjithë ti ku është, sa është gjatësia e sinusit, vetëm për kësaj punin shkon të te vlera e koordinatës y, se në koordinatën y janë vlerat e sinusit. Mbi boshtin O, 0, mbi boshtin është vlerat plus sinus, nën boshtin është minus sinus. Boshti x domethënë është kosinusi, boshti y është sinusi. Për çdo pikë të rrethit, për shembull, për një pikë rrethit, për shembull këtu, po dojmë me gjetë kosinusin e çiti kandit. Pe kësaj pikës vetëm shkon poshtë që kjo gjatësia këtu është faktikisht kosinusi i kandit që e të kërku. Tash, pse është me rëndësi me kuptu rrethin trigonometrik? Është me rëndësi se po thojmë kur është kandi 0. Domethënë e ki një kand që është 0. Domethënë kur është që kjo pika është këtu. Kur është kjo pika këtu, kosinusi, tash po thojmë, kosinusi i 0 shkallëve. Kjo pika është këtu, është barazi me 1. Kjo pika këtu, domethënë kosinusi është 1. Po dojmë me gjetë është sinusin e qiti kandit. Qiti kandit, kur do me gjetë vlerën e sinusit, cëllë është boshti sinusit, është y, është që sinus, pe kësaj pikës, shkon bjen këtu, edhe çfarë vlerë kjo, është 0. Tash, sat shkon të rrit kandi. Për shembull e marrëm 45 shkallë këtu. Shifët tash kosinusin e ki këtu, sinusin e ki këtu. Duke u rrit kandi, shkon kosinusat zvoglohen, domethënë, si të nishët për 0, tu rrit 30, 60, kosinusi shkon zvoglohet, sinusi rritët. Derisa kur të bëhet e kandi 90 shkallë, që kandi 90 shkallë, kjo pika vjen konalt. Tash kosinusi i 90 shkallëve, po thëmë,
kosinusi i 0 të shkallëve, piksa e pikës tash bjen 0, se ti po do me gjithë kosinusin, pra është 0, a sinusi i 0 të shkallëve është vetë pika vetë, do më pika 1. Tash, ku është mujë, tash në qëtë rrath trigonometrik e ki edhe caktuar edhe tangenti edhe kotangenti, tash, pej vetë piksa i pikës, do më thonë, ku është rrethi trigonometrik, i bën paralelet. Pjet edhe paralelet me kosinus. Tash, piksa i pikës, prerja e kësaj normalës që tu, me këtë drejtës, të e gjatësi e tangentarëve. Do më, për që të kam, është tangentarëve. Shifët, për kondin 0, tangenti është 0, për kondin 0,2, do më 0 të shkallë, tangenti shkën të mohët pa kufin. E të do më tash, gjdo sen që këthamë edhe ma herët, sinus edhe kosinus nuk mund më konë matë majë se një, a tangenti shkën 5 zeros të i shkën të infinit, po shkën, në qëse shkën negativ, shkën edhe minus infinit. Ku është kotangenti? Kotangenti është vetëm vazhdon kjo drejtëza me paralelen me kosinus x me këtë drejtëzën këtu, edhe që kjo është vlera e kontangentit. Që kjo është njerë për sjarim, për mos me lo tash me ngarku videon me prej, do të vazhdojmë në ditëve të ardhshme edhe tani caktimi i kondeve kur është në kuadrante, se shifët që kjo është në 4 kuadrante, kuadrante i parë, i dytë, i tretë edhe i katërt, edhe tash kur rritet më shumë se 90 konde, po thojmë 120 ose diçka, shifët që tash, kur dëshme gjithë kosinusin e qëti kondit, ky kosinusi vjen vlerën, kjo vlera është tash negative, se këtë ka minusi negative, edhe sinusi është pozitive. Pra, kej që është për zeros të 180 shkallë, sinusi është pozitiv, kosinusi është edhe pozitiv edhe negativ. Kështu që njëherë për skerim është që kështë besoj që mjafton, edhe në ditët vazhdim besoj që do të bëjmë edhe në video tjetër për mi caktu tani vlerën e argumentët atyne që vim për në elektronë edhe në atë, po kryesore njëherë për njoftim është që kjo. Ju falenderoj për vëmendjen, shifme në video tjera. Kalushim mirë.